Më 7 dhjetor 1972, Apollo 17 u nis nga qendra hapsinore Kennedy e NASA-s. Në bord ishin astronautët Eugene Cernan, Harrison Schmitt dhe Ron Evans. Astronautët Cernan dhe Schmitt kaluan 3 ditë në sipërfaqen e Hënës, qëndrimi më i gjatë në Hënë i programit Apollo, ndërsa astronauti Evans qëndronte në orbitën e Hënës. Më 11 dhjetor 1972, astronauti Cernan drejtoi mjetin zbarkues Challenger drejt një lugine hënore, të quajtur Taurus Littrow. Në krah kishte geologun Harrison Jack Schmitt. Ata kaluan më shumë se 3 ditë në Hënë, përfshirë mbi 22 orë jashtë mjetit zbarkues dhe mblodhën rreth 113 kg mosra. Më 14 dhjetor 1972, astronauti Cernan u bë i fundit i rreth 12 personave që kanë ecur në sipërfaqen e Hënës. Vetëm Harrison Schmitt është ende gjallë. Ron Evans vdiq në prill 1990. Gjini Cernan vdiq një janar 2017. Kapsula Orion e NASA-s me manekin në bord u rrotullua sërish rreth Hënës më 5 dhjetor, duke kaluar mbi disa nga vendet e uljes së misioneve Apollo përpara se të fillonte kthimin drejt tokës. Kapsula Orion do të ulet në paqësor, pranë bregut të San Diegos, duke përgatitur kështu terrenin për një fluturim me astronautë në të ardhmen. NASA e konsideron këtë një provë të përgjithshme për udhëtimin me astronaut drejt Hënës që pritet të realizohet brenda vitit 2024. Një zbritje astronautëve në sipërfaqen e Hënës mund të realizohet në vitin 2025. Astronautët e vizituan Hënën për herë të fundit 50 vjet më parë gjatë misionit Apollo 17.